Vezët bëhen të kuqe për Pashk. Çfarë simbolizon veza në ngjyrë të kuqe? Veza është një simbol i kaershëm që ka mbajtur njerëzimi në lidhje me jetën dhe botën. Pra, veza mban një jetë, një potencial jetë. Por, problemi është që krishterimi e mori këtë simbol dhe i dedikoj krishtit, sepse krishti quhet jeta. Jeta e njerëzve që quhet. Dhe krishti u varros në varë dhe doli nga vari, ashtu si një zogë. Është i varrosur brenda një veze dhe duhet të çukis të dal nga veza që tjetoj. Kështu dhe krishti nuk qëndroj në varë, po doli nga varë në ditën e tretë. Dhe e shkalmoj vdekjen, e prishi portat e vdekjes, e kuqja është gjaku i krishtit. Prandaj, për Pashk, vezët duhet jenë të kuqe, sepse nuk ka simbol tjetër për gjakun e vezë, ngjyra e kuqe. Vezët me ngjyra tjera janë simbol pagan dhe i ditës verës që nuk ka lidhje fare me Pashk.